Prokuroria e Shkodrës ka shpallur moskompetencë për masakrën e Dobraçit dhe ka kaluar dosjen për hetim në SPAK. Prokuroria e Shkodrës ka dyshime se ngjarja është kryer nga një grup kriminal, vepër penale që është kompetencë e prokurorisë së posaçme. Sapo dosja të administrohet në protokoll, pritet të hidhet shorti prej nga ku do të caktohet grupi hetimor i posaçëm. Atentati në zonën e Dobraçit në Shkodër më 30 tetor shënoi 4 viktime, mes tyre dhe 2 udhëtar të rastit, çiftin Bashkim dhe Flutura Basha. Shënjestra e atentatit ishte Hamza Lici, i cili ndroi jetë në vengjarje. Sipas hetimeve, autorët qelluan nga një makinë në lëvizje drejt Hamza Licit dhe Arlind Bushatit, që ishin në të njëjtën makinë. Bushati luftoi për jetën në spital për disa orë, pasi mor një plumb në kokë dhe ndroi jetë më vonë. Lici dhe Bushati po udhëtonin nga Shkodra drejt Koplikut me makinën tip Benz me targa kroate, në momentin që drejt tyre u hap zjarr. Viktima Hamza Lici është vëllai Ibrahim Licit, i kërkuar për vrasje. Në makinën e tyre u gjetën 3 pistoleta. Dy viktima të rastit, Bashkim dhe Flutura Basha, po udhëtonin me motor në momentin e atentatit, kur mjeti tip Benz me të cilin po udhëtonte Lici dhe Bushati ka humbur kontrollin dhe i ka përplasur. Për shkak të plagëve të rënda, Flutura Basha ndroi jetë në vend, ndërsa Bashkim Basha disa ditë më vonë në spital. 10 minuta pas ngjarjes, një makinë tip Land Rover, model i ri i djegur, u gjet në fshatin Grudere të Shkodrës, ku brenda saj u gjetën 2 automatik, të dyshuar se u përdorën në atentat.